Një argument se kam pasin edhe një debat atëherë për taksën, kur u pat vendos, edhe për shkak të qortimeve të ashpra të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë pata thënë atëherë që kjo nuk është një vendim kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo nuk e cenon politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nas një milimetër. Kjo, do ta kuptojmë ne, edhe e mirë kuptojmë, kemi mirë kuptim ndaj kësaj, që po na qortojnë, kjo e cenon vetëm një gjë. E cenon përgjegjësin globale edhe evropiane që e kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për në relacion me Bashkimin Evropian, që e kanë përgjegjësin ndaj Ballkanit Perëndimor, integrimit të tij më të shpejt në rregullimit të marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë, domthonë përgjegjësia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është shumë më e madhe se e jona. Natyrisht. Ajo do pajtohemi. Fushveprimi, fushveprimi i sistemit tash. E, kurse i uni më i ngushtë, i uni më i ngushtë, i uni vetë ndaj Serbisë, vetë ndaj Serbisë. E tash qysh neve, qysh na e shohim Serbinë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e shohin Serbinë. Ne jemi shtet për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, jo, po ne hesna një Serbia, na kemi shtet armiqësor. Po. Po na një Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë plane tjera, domthonë jo pikvështrim tjetër. Për shkak se është superfuqi globale demokratike. Natyrisht. Ajo është Serbin që është më shumë me shkut për Rusis. Ajo është Dhe mos të bëmi një penges. Na nuk veprojmë për ati qëllime. Po, derisa na e janë ngëshëtuar... Po, na rizikohet Kosova. Vetëm ne mund të pajtohemi që derisa na janë ngëshëtuar interesat neve shqiptarëve të Kosovës, me ato Shtete e Bashkuara të Amerikës që e shohin ashtu si e përshkruat ju, atër edhe kemi arritur, s'fa kemi arritur. Pse tash po mund të gjejmë një gjutë për bashkët vetëm për afate kohore, se nuk besoj që po pajtohemi që qëllimi i SBA-s është i njëjtë me tonin që duke qenë një Kosovë dhe një Serbi që kanë një marrëveshje, edhe krijohet kjo umbrella sigurisë që po kërkojnë. Shiko, na për shembull si vetë vendosje kemi pas kundërshtu planet të sorit, nëse po të kujtohet në kuptimin ende aty në defekteve që i ka pas. Tash, për shembull, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e përkrashin ato. Kur unë them, për shembull, unë përrefuzoj planin atisorit se nuk po du, nuk po du sërbet me bloku kushtetutën edhe parlamentin. Ti nuk më nëshmë më quajtë mua anti-amerikan. Se unë po lypi ma shumë për vendin të. A bëdhen, nuk jam anti-amerikan, nuk vedi apo dhe me bo dalim. Se po zbresim... Jo, po, dhe kjo është që tash... Se nga njerë është pejorativ. Jo, dhe kjo është tash kështu. Ska nevojnë nuk të akuzohemi në dërmjet vete me anti-amerikan e pro-amerikan. Ne po lypim, ne po lypim për Kosovë. Me veprime, shohim se kush s'ka po bënë tash. Veprimet janë vetëm prej vullnetit të mirë, që Kosova me realizu së ndimin e ligjit. Ata po thojnë shumë mirë, kjo në regull në princip. Kjo në regull në princip. Në mekanizëm, mundet me na i ndërliku pak punët. Tash, kryeministri pjo thët, ju po dëni me do sigurin për i sundimit ligjit, apo? Po. Sigurin